Në plajshin e dursit, me rritin gradualet të temperaturave, shto dhe numre amatorve të shetitive në bregdet, me mjetët që disponohen në afërsik të i bregdeti. Mirë po shumë persona që nuk i njojnë shumë i huqet dhe kapricet e valve, shpesher bjen viktima të mungesës përvojës e dur për të orientuar si duhet në det dhe humin koordinatat. Duke qenë se dalë dhe me roba banjë dhe nuk marrin celular nga frika e lagjes dhe dëmtimit të tyre nga uji i kripur, ato mbesin dhe për shumë orë në mëshirën e erëve dhe dallgëve të detit. Ka raste që në mungesë të ndihmës së menjëhershme ka patur dhe viktima për humbje jetë nga hipotermia. Një rast i tillë, por që ka përfunduar me fund të lumtur, ka ndodhur dhe ditën e mërkurë. Në mëngjes mërkur. është shpëtuar nga kapiteneria Port dhe policia kufitare një person i cili kishte dalë një ditë më parë me pedalona nga zona e plazhit. Personi kishtë umë orientimin si pasoj arsires dhe ishte lërguar rrët 3 mile nga bregu. Bas raportimit nga një një rade, kapitënëria portit ka njoftuar Policinë kufitare në orën 6.15 të mëngjesit për shpërtuar personi lullzim Shadush Hajdarej, i detlinjës 27.1958, i cili ishte në gjendje shoku dhe i pavet dishëm si pasoj e detit dhe lodhjes. Personi usot shëndoshe mirë dhe dërguar në zyrën e policisë kufitare për të dhënë sjarimit më teshme.